Shkarkohet drejtori i shkollës profesionale të Beratit. Urdhrin e dha ministri Mirëqenie Sociale Blendi Klosi, pasi u verifikua se drejtori ishte dënuar më parë për korrupsion. Armelin Çili e kishte fshehur këtë informacion duke paraqitur në dosjen e tij një vërtetim që është i padënuar. Verifikimi u krye pasi më herët opozita denoncoi këtë rast. Armelin Çili, një i dënuar në vitin 2011, ja vendimi gjykatës, me 12 muaj për korrupsion dhe është provuar se ka abuzuar mendimin ekonomike në 10 raste. Dhe megjithatë, me rilindjen, ky person promovohet dhe bëhet drejtori i shkollës profesionale. Ve drejtori Çili u shpreh se të gjitha akuzat janë shpifje. Dhe un asnjëherë nuk kam përfituar asnjë qindark nga ndihma ekonomike e këtyre familjeve. Deklaroj me përgjegjësinë time të plot se të gjitha akuzat e ngritura ndaj meje janë thjesht shpifje që kanë për qëllim prishjen e imazhit dhe reputacionit tim. Vendimi i gjykatës në asnjë rast nuk ka cilësuar personin tim si përfitues ndihmave ekonomike. Por edhe kjo përpjekje nuk mjaftoi për të shmangur shkarkimin e tij.